përshëndetje shikues të dashur të televizionit Asma, pranoni përshëndetit e mija më të ngrota këtu nga qyteti Podujevës, ku edhe sonte gjatë rrjetës e emisionit Ke Kysmet do keni mundësin të ndishtë një histori dasme të re. Kësaj rade për emisionin Ke Kysmet, për eksperiencën e ti jetësore në martes, do të na flasë zotri Kadri Kadriu. Zotri Kadri, përshëndetje. Faleminderit. Zotri Kadri, fillimisht do doja të na flisje pak për njoftimin me bashortën e juaj, keni qenë juaj, cili keni vendos me kënd me umartu, apo ka qenë vendimi i familjes, me përzgjedhnusën e juaj? Kur jëm fejue une, me shoqen time, une nuk e kum pa hesh, nuk e kum njoft vajzen, po baba dhe nona më kanë fejue për qatë vajz, nga fshati La Pashtice e për me, dhe deri në atë natën që ju martua kur se kum po shoqen time. Pa, po më tregon, a keni qeni pajtimit kur prind kam vendos me ju martu juve? Po, po kemi, jemi kohë të pajtimit, edhe kemi pajtua, e në u ka go, atëhere qashtu kon adeti, që na djemë për femë, mës me i po vojzat atëhere. Para se me i marë. Edhe plus bile, kur erdhë kiri, me nuse në bërë, fejshin ata të vjetrit që nuk bën djali me po kirin kur të hinë në bërë. Edhe une, unë shefa pak ma poqë aty, edhe nuk e këqyra kirin hisë. Mirë po, një shoq, një kushëri imi, cili kishtë qenë me marë atje nusen, ose si u thyrshin krushk, po e veta, i thash, Allah ili e pe nusen, tha po, thash po, qysh ish, a kisha ne trohi këbala jo, tha po, valoj, tha, ish tha shumë e bukur. Po, edhe, qashtu që, Shumë më dëhtë muë aje darësë me mirë. Masë ishë për muë, sigurisht. Adi, une anullojisha për veti dhe thash që shumë më ka në regullë shkoj. Atëherë shkojshin me kualë, me kire me të kuale, me marë nungë se në me qu krushite, qashtu edhe e bon. E atëherë nuk shkojshin në për kafe me hongër bukë ose me zien kafe, po atëhere do që e kishin zanat me zije, me kazana zishin në fush, edhe kur u ktheshin që e prushin nuse në ta darës ma gjit, u ktheshin bukë aty. E qashtu që shumë muë më gohë që shkojnë regullë. E përmande që ushqimin e ka përgadit në kazana, mundesh me më tregu qëfar ushqimi ka qenaj? Ka qenë të na lojet, për shemëll pasull, kumpira, lakna, oriz, mish, se preshim posh, preshim 4-5 sopa, deli ose nejveq ose diçka dhe kish mish sa dush, e qështu u konë. Birë po, masa nenaj, shumë kemi kalu mirë me shoqen. Unë po du më ndalë pak të këdasma, e përmende që ka ardhë nusja aty në bërë, po a mundesh me më të regu pak qysh e keni festu ju ardhjën e nusës, qysh e keni vazhdu dasma në momentin që ka mbri nusja? Po, kur ka mbri nusja aty, aty jenë kon edhe gratë që në shkuë me marë atje, edhe jenë këthyë në bërë, edhe e në ardhë asaj dhe grote e fshatrave që a ishin nga që ka një që është filën dorës, ma në filën ven, e vishin me po nusën, se nusja kur zrybke pejkeri u palojke atë, edhe shkojshin e ja hishin në tavlin edhe e këshyrshin nusën, po, a o e mire a keqja. E tasha për më tregon mu kur hynë e dhëndër. A tremë para se me hynë dhëndër që ka qenë zakon? Atëhere jënë ato punë të më shefta.
Po mu po më intereson me ditat kanë re para se me hy dhondër, qysh ka qenë zakon me re pak dhondrin? Po, ka hishe mrena, ka hishe ndirë, te apshin në shpullë, a në shkelum të vadi qysh edhe hishe mrena, po. Zotri Gatri, ju thatë që kanë qenë punë të mshefta, mu po më intereson me ditë kur keni hy në dhomë, veç po du me ditë atë ka pëlqyn usja, kur gjë tjetër? Shë që, kur ju më hi aty dhondër, nusja ishte aty pështetën për stene palume, me atë, që shme i thonë asajna, me lumë ftyrën, po me duvak, edhe unë e më shkuve, ja kum qua duvakun, ja kum qitë në krya dhe divec, nese edhe shikjova, e më pëlqej. E mu po më intereson me ditë ashtë pas doasmës ju keni shku për herë të parë si dhëndër të familja nusës, në atë kohë ka qenë zakon me ju botë disa loja dhëndërit. Në të rego pak, që është pretën kër shkove të familja nusës për herën e parë? Kër shkova të familja nusës për herën e parë, shkova me babën edhe me një migjë edhe me një motër, shkuam. Edhe kër shkuam atje, në pritën mirë në pritën, mua nuk më kanë dohë me mbo diska ata, me bo hajgare me mua. Qashtu, najtëm dedikur, na bo një drekt mirë, edhe e murën nusën edhe në shpi. Zotri Gatri, apo më të regon tashtë për dasmat e kësaj kohë, a ma të mira këto dasma, apo dasmat e kohës t'juj? Ato ma të mira, pse po. Pse tash përduhen, për dhe atëhere jenë nevojit pare këtë gja shumë se jenë konë robat e shrejta me i blje, do aso topat e basmes në përduguja ishën shrejta këtë gja shumë, dukat këtë gja u duke me nëzire, për dhe tash përbuhen shrejt, ves tash mua së pëlqen që përshkojnë për restorana, bashkë, grave, burra, krejte, nuk po më pëlqenë ato dorësma të tashit. Jo, mu më doken ato matë mirat. Me mirat dorësën, mungës që më doket, u konë dorësma jeme. Shumë mirë. Zotri Kadri, po për jetën bashkëshortore, qka me ndarë? A ma mirë kam pas raportet burri dhe gruja në kone juja, apo i kanë sëtë? Jo, për raportet i kanë Sëdikan, pëse tash ato gratë për vetën. Gratë për sunuën burrat edhe për qënë ka dënë. Edhe nuk për guzën burri me akthi e fjallin hiqë. Veqysht i thëtë nusja që ashtu ka me vëpruë. Për në kone ju i kush ka sundu? Une pesha vetë të djemë të mi. Që djemë të mi së për guzën me a thonë asë një fjallë nusës. Po që është përthojnë ato, ata pove prëvinë. Kurse të une nuk u konë ashtu. Po kush ka komandu në kone ju, i burja apo gruja? Komandu për gruët e me, po, une. Po, qaj këmë thonë, ajo deshti ju ka duhë me kryu atë punë. E qashtu. Edhe, qka i kështë e këshilu të rritë, për me pas njëtë bashkëshortore matë mirë? Të rritë i kësha këshilu pak me sunu ma fërtë. Nusët pak, e më smengu që atë thonë ato, po këta më vetë, po tash jo kanë hongër kokrat, gratë valaje, badi hava. Zotri Gatri, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit ke kismet. Edhe pe jush, faleminderit shumë që kini gjetë këtë kohë me ardhë, e me na vizitue, e me na vetë, e shumë faleminderit. Faleminderit. Qikos të dashur të televizionit dasma, ishi duke u shëqruar me emisionin Ke Kismete. Ju vazhdojnë edhe më tutje, tjeni pjesë e programit tanë.